viktim antikushtetues dhe me pushtet të palishëm politik. Ky grupim është banda e Edi Ramës, i cili ka bler pushtetin me parate pista të krimit organizuar. Dalja nga vrimat e miut, ku ishin fshehur dje, e dordolecve të vjetruar, ignorant dhe komunist si Sandër Dheshaj, apo e kukullave të fituar ambigjos si Etil Dajonaj, tregon frikën që i ka hyrë në palcë kryeajdutit nga bashkimi më i madh popullor kundër tiranisë së krimit dhe korrupsionit. Shqiptarët e kanë ndarë mendjen, nuk ka më kthim prapa. Shqipëria e shumicës morale dhe politike nuk pranon më dhunën e korrupsionit, nuk pranon të vidhet nga bandat e Edi Ramës. Shqipëria e shumicës kërkon të jap fund një qeveri antikushtetuese, e cila ka marrë peng integrimin e vendit prej 6 vitesh. Ka dëbuar 500.000 shqiptar nga dheu, ka destabilizuar jetën e shumicës familjeve shqiptare, duke u rritur taksat, duke i vjedhur, duke i lëmë pa punë, duke i trajtuar si qytetar të dorës së dytë. Edi Rama është një kufon politike. Ai nuk ka as moral dhe as forcë të akuzoj dhe burgos popullin e bashkuar kundër qeverisë të tij kriminale dhe ilegjitime. Betejë jon është për Shqipërinë si gjithë Europa. Askush nuk mund të na ndalë dot. Faleminderit.